Kanë mbetur edhe rreth 2 muaj nga përfundimi i procesit të rregullt mësimor për maturën shtetërore dhe gimnazistët e vitit të tretë po i afrohen ditës kur duhet të përballen me sfidën e zgjedhjes së një degë në universitet. Për ta bërë më të lehtë zgjedhjen për secilin, Universiteti i Shkodrës po organizon prej disa ditësh takime të quajtura ditët e hapura ku maturantët po informohen për procedurat e aplikimit, por edhe për programet e studimit të çdo dege. Takimi i rallës u mbajt të mërkurën pasdite ku pedagogët të Fakultetit Ekonomik u bën apel nxënësve për të zgjodhur këtë institucion si mënyrën më të mirë për të bërë dikushin në jetë. Unë do të përmendja edhe mundësinë që i jepet studentave të angazhohen në workshope, seminare, të cilat janë aktivitetet tona të përmuajshme pothuajse. Në kuadrin e bashkëpunimit dhe të klimës të mirë të bashkëpunimit që krijohet midis stafit akademik dhe studentëve, unë do të përmendja këtu edhe botimet shkencore të buletinit ekonomik të fakultetit tonë, ku një pjesë e mirë e këtyne punimeve shkencore vinë si bashkëpunim me stafit akademik dhe studentëve më të mirë të këtij fakulteti. Ndërsa shefja e departamentit të biznesit Ardita Boriqi u bëri një ftesë të hapur dhe të drejtë për drejtë të gjithë maturantëve që kryen studimet para universitare këtë vit. Vënë në listën tuaj të aplikimit parë anji edhe Fakultetin Ekonomik. Ditët e hapura janë një cikël takimesh të cilat do të vazhdojnë deri në plotësimin e formularëve A1 dhe A1Z.